Në Shqipëri kam bërritër i ngarkuar i posaçëm i qeverisë britanike për Ballkanin Perëndimor, Lordi Stuart Peach. Numërinë e takimeve të parashikuara në Tiranë, Lordi Stuart Peach është shpëritur edhe nga presidenti i Republikës Bajram Begaj, i cili vlerësoi vëmendjen që qeveria britanike i kushton rajonit të Ballkanit Perëndimor. Lidhur me zhvillimet më të fundit në rajon, presidenti Begaj citohet e shprehur se rajoni po kalon momente të vështira sa i përket paqes dhe sigurisë, të ndikuara edhe nga influenca ruse tek disa prej aktorëve rajonal. Duke u ndalur tek dialogu mes Kosovës dhe Serbisë, presidenti Begaj vlerësoi vullnetin e demonstruar së fundmi nga autoritetet e Kosovës për të mirëpritur propozimet e partnerëve ndërkombëtar dhe nënvizoi domosdoshmërinë e arritjes sa më parë të një marrëveshje gjithëpërfshirëse e të zbatueshme mes palëve. Të dy bashkëbiseduesit, thot presidenca në njoftimin për mediat, nënvizuan rëndësinë e madhe që ka ruajtja e unitetit, solidaritetit dhe kohezionit mes vendeve anëtare të NATO-s në përballimin e efekteve të agresionit ushtarak rus në Ukrainë dhe influencave ruse në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Presidenca thot se Lordi Peach nënvizoi interesin dhe vëmendjen e shtuar të qeverisë britanike për ruajtjen e paqes dhe të stabilitetit në rajonin e Ballkanit Perëndimor.